E qartë, por zoti Kamperi, si mund të ndikoj ky mesazh ose ky incident le të themi edhe në marrëdhëniet midis Serbisë dhe Estonisë? Po tash do të bëhet të shihet, sepse megjithatë përfaqësuesi estonez do të përfaqësoj politikat e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm të shtetit estonez. Natyrisht edhe Estonia ka veçoritë e veta, duke qenë që ajo është në një pozitë gjeostrategjike më afër Rusisë me vendet tjera baltike, dhe natyrisht që ka një politikë edhe themi kështu më agresive ndaj të gjitha atyre të cilët mund të koketojnë apo flirtojnë me administratën në Moskë, me qeverinë në Moskë, siç është thotë Serbia, e cila siç dihet vazhdon të luajë gjeopolitikën e bazë neutralitet apo themi kështu edhe me Rusinë dhe me Bashkimin Evropian. Por po e tham edhe një herë që kjo do të varet faktikisht se si do të hartoj politikat e reja, institucionet e reja të Bashkimit Evropian, dhe këtu me gjitha të një peshë të rëndësishme të politikës do të ketë Franca dhe Gjermania, në bedet të shijet nëse Estonia me vendet tjera të cilët kanë kërkesa, e kemi parë edhe Holandën në kohëve të fundit, po disa vendet të tjera të BE-së të cilët kërkojnë një presion më të madh ndaj programit zyrtar.